Gjatë hapjes së parkut arkeologjik të Ulpianës, kryeministri Mustafa tha se trashëgimia kulturore është e të gjithë kosovarëve. Në përurim të parkut që ndodhët në komunën e Graçanicës, Mustafa deklaroi se trashëgimia e Kosovës u krijua gjatë tërë historisë së saj nga të gjithë ata që në kohë të ndryshme jetuan këtu. Kosova pashtu mburet me trashëgimi të larmishme, të krijuar gjatë mijë vjeçarëve dhe shekujve të kaluar nga gjithë njerëzit që kanë jetuar në këto tregë. Ai tha se kjo trashëgimi duhet të mbrohet pasi që sipas tij e gjithë kjo na përket neve. Mustafa u zotua se qeveria e Kosovës do të ndihmojë ruajtjen e trashëgimisë. Dhe qeveria e Republikës së Kosovës do ta përkrah këtë punë. Pra qeveria e Republikës së Kosovës dhe Ministria e Kulturës do të vazhdojnë të përkrahin misionet të trashëgimisë kulturore, duke ngritur buxhetin dhe duke rregulluar fushën e trashëgimisë kulturore me ligj. Edhe pse i pranishëm në këtë ngjarje, ministri i Kulturës Kujtim Shala nuk dha asnjë deklaratë sa i takon këtij parku arkeologjik. Udhëheqësi i punimeve në Ulpian Milot Berisha tha se mjetet të cilat i kanë kërkuar nga institucionet për ndërtimin e parkut arkeologjik të Ulpianës kanë qenë të mjaftueshme.